Mungesa e tamponëve është bërë pengesë që të pasurohet numri i saktë të infektuarve nga COVID-19 në Durrës. Kjo është deklarata e kreut të sindikatave të qarkut, Zia Elhysa, i cili vijon të ngrejë të njëjtën shqetësim. Kemi mungesë tamponash. Tamponet që kërkojmë ne në ditë, domethënë dalin sipas për llogaritjeve që bëjmë ritestimet, plus trejet, rastet e reja, edhe familjarët që duhet bëhet personat e kontaktit. Ne bëjmë kërkesë që afërsisht ka qenë 30, 40, 50 në ditë, edhe kemi marrë nga 10 deri në 20 tampona. Do të thotë kemi marrë as 40% tamponave. Punë që bëjmë ne nuk është pasyrë reale, se ne bëjmë vetëm ritestimet, edhe ato si bëjmë gjithë. Do të thotë këto raste që dalin që të marrësh 20 tampona, edhe dalin 6 raste, 7 raste, do të thotë 30% i biçën nga këto testimet janë të prekur. Dje ka marrë 15 tampona. Faktikisht nevojë për sot ka mbi 30. Këto tamponat ne nuk i... Kjo nuk kupton se numri të infektuar po, është shumë i madh. Po, shumë i madh është numri, nuk diskutohet fare që ky është numri real. Pjesë e ekipit të shërbimit epidemiologjik Durrës, Elhysa thotë se problemi nuk i përket vetëm këtij qarku, por shtrihet në mbar vendin, ndërsa në vizon se numri i tamponëve që merret në dorëzim është 2 herë më i ulët se sa ai që realizohet, duke ngritur pikpyetje mbi turin e procesit që po ecën me ritme të ngadalta. Numri i tamponëve që ne marrim te instituti me numrin e tamponëve që deklarohet, jo si rreth, po si Shqipëri, domethënë është gati 2 fish deklarohen më shumë. Këto tampona të tjerë si duket që nuk na jepën neve, bëhen në tavolina, në dorë. Nëse ne nuk do bëhet hetimi epidemiologjik tamam, nuk do personat e kontaktit, personat që të familjarëve të marrin gjithë tamponat edhe përgjigjet kthehen në mënyrë saktë, të shpejtë, domethënë fillimi 2 muaj, 3 muaj të parë ishte përgjigje vitëm rreth 8 orë, ne çoshim nga ora 3-4 mbasdite, orën 12 natës na vitë përgjigje. Unë vetë, kur kam marrë 2 herë përgjigje, kam marrë pas 4 ditëve, 3 ditëve. Një herë është krye sindikalisti shpreh shqetësim për shtetasit shqiptarë që janë të punësuar jashtë vendit, të cilët nuk mund të kalojnë kufirin nëse nuk janë të pajisur me dokumentin që vërteton se janë negativ. Ka i numër popullsi të punëtorëve që kërkojnë me hik në kufi, me kalu kufirin Malnezi ose Greqinë, që i kërkohet tamponi. Ato janë, domethënë, punëtorët i përkthejnë në të ardhur për vendin. Ato plus që marrin familjet e veta, po vin lekët i binë në Shqipëri. Tu nuk i bëhet i tampon, po vetëm i sërollasin. I bin, morën 127-ën, ato i bin kënjësie vendore e jonjo, ne s'kemi as tampona, as urdhën që t'ja bëjmë. Bilës në zonë thotë që leri kaloni më si boni, se kur si vjetë tampon për ato dhe si meretoj, nuk e qëjmë dot analizën e këtyne për punë. I kemi çu deri ke ministria, shkojnë në ministri, kështu vin vërdall zinxhir. Referuar të dhënave zyrtare, në Durrës numërohen 219 të infektuar aktiv nga koronavirusi, ndërsa 15 persona kanë humbur jetën.